Drejtësia e reformuar dhe është ndëruar në deg të ekzekutivit me reformën e George Soros shënoi një rekord të zi me vendimet e saj. Kjo drejtësi në tre vjetorin e vdekjes dha pafajsi për përgjegjësit e vdekjes së paralajmëruar të 51 banorve që humbën jetën në rënojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Tre vjet nga ai apelim dhe zotimi krye prokurorit dhe drejtësia nuk është bërë as për të vdekurit dhe as për të mbijetuarit që u shprëngulën nga vatrat e tyre. Ata që janë në fakt përgjegjësit kryesor të tragjedisë dhe masakrave urbane, krye bashkiakët e Krujës, Durrësit dhe Tiranës, Edi Rama dhe ministrat e tij as u akuzuan, as u morën në pyetje dhe as u hyri gjem në këmbë.